E tretë që vi në hotel Duka Gjini, jam shumë e knaqur dhe shumë e lumtur që përsëri vi dhe jam përsëri po ka që e duar trokitur nga publiku pe janë. Përveç alegrisë që kanë sot ata kanë edhe një uniformitet në muzikë. Ata po pëlqejnë gjithçka që ne po bëjmë. Sinqerisht jam shumë e knaqur që ata po pajtohen me çdo shije muzikore që ne i sjellim në publik. Është e çuditshme se si data 2 këtu në Kosovë në përgjithësi festohet viti i ri, sepse në Shqipëri ose në Tiranë rrallë ka ndonjë, si të thuash, organizim të tillë për datën 2. Juve keni treguar që e doni shumë festën. Shpresoj që kështu duke punuar siç jemi gjithmonë me kolegët, vazhdoj dhe të kaloj edhe ky vit. Edhe 2014-at na gjej prapë këtu në Hotel Duka Gjini. Faleminderit edhe emisione të këndshme dhe të mbara. Edhe vit të mbarë të gjithë punonjësve mbrapa skenës, sepse di se sa lodhje ka edhe kameramani që më filmon mua tani këtu. Faleminderit. Edhe natën e mirë edhe gëzuar shqiptar. Këtu po jetë shumë mirë, edhe unë jam shumë e lumtur,
Doja t'ju uroja të gjithëve një vit sa më të mbar. Viti 2012 ka qenë një vit me ulje dhe ngritje, si për gjithë kam përshtypjen. Por u konkluduam më së miri, domethënë, sepse ne vazhdojmë të kemi një punë shumë të mirë në televizion dhe siç tha Enida, neve vazhdojmë të punojmë në një jo të punojmë, pa nuk quhet punë, ajo është thjesht një qejf më vetë, domethënë vazhdojmë të konsumojmë pasionin tonë. Po ikmi. Neve vazhdojmë të konsumojmë pasionin tonë. Në një vend ku mblidhemi të gjithë dhe bëjmë muzikë të mirë dhe bashkëpunimi është shumë e mirë. Unë jam shumë e lumtur që punoj me artista kaq të mirë siç janë Neida, siç është Tondeda, siç janë çunat e Top Channelit. Edhe nuk e di, shpresoj që edhe 2013 të jetë po kaq frytëdhënës edhe kaq i lumtur sa çka që 2012, sigurisht edhe më shumë akoma. Un kam disa plane të vogla, po akoma nuk i kam vendosur pikat mbi i, kështu që po e le, domethënë këtë pjesën kështu si suspans. Do të jetë shumë që ti ora të gjithë një vit sa më të mbar, lumtur, të qetë. Merreni pak me izi, është jeta shumë e bukur. Edhe kemi një shprehje ne, shnet e parë themi në Tiranë, shnet e parë për gjithë shqiptarët, për gjithë shqiptarët e Kosovës. Faleminderit. Zuar gjithë. Tomorrow, I see you all coming from all day. They cool.
kërkuar. Hajde! Si më e vajs, si do t'i të Stop.